Qyteti Durrësit ka qenë dalesa e dytë e forumit për zgjedhje të lira, i organizuar nga grupi i miq Qendrës së Djathtë. Aleatët e Partisë Demokratike, Shehi, Doka, Mediu, Dule dhe Duka, kanë zhvilluar një bashkëbisedim mbi situatën në vend me strukturat dhe simpatizantët e partive që drejtojnë. Krerët e partive opozitare me qëndrimin e unifikuar për zgjedhjet e lira dhe të ndershme kanë sqaruar arsyet pse kanë ndërmarrë këtë nismë dhe gjithashtu kanë njohur mbështetësit e tyre me platformën për marrëveshje kushtetuese me 12 pika të prezantuar këtë të hënë, të cilën e shohin si një piknisje për zgjidhjen e krizës politike dhe institucionale që ka kapur vendin. Në unison edhe me qëndrimin e presidentit të Republikës, të cilit partitë e Qendrës së Djathtë kanë kërkuar të sërasë një tryezë politike me përfaqësues të opozitës dhe majorancës, ata kanë deklaruar se zgjedhjet pa opozitën përbojnë një rrezik të madh për stabilitetin e vendit, si dhe cënojnë pluralizmin politik. Dalja nga kjo krizë mund të vijë vetëm nëpërmjet një marrëveshje afatgjatë, me të cilën do të ndërmerren ndryshime kushtetuese që do të kufizojnë dhe kontrollojnë autoritetin e pushtetarëve, që do të krijojë më shumë hapësira dhe respektim të plot për liritë dhe të drejtat e tyre, një ligj zgjedhor me lista të hapura, kufizimi i mandateve, reformë kushtetuese dhe administrative. Takimi u mbyll duke i bërë thirrje qytetarëve të angazhohen në moslejimin e zgjedhjeve farsë, si dhe të bashkohen protestës së opozitës në datën 11 mars.